Bismillahi rahmani rahim. Allahumme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. O Allah, mbush e zemrën time me dituri të kuptuar, dritë, durim dhe besim. Më mëso dhe mos lejo që të jemi pa ditur. Më bëj që të mbaj në mend dhe mos të haroj. Amin. Kjo për ndryshë është një lutje shumë interesante që profeti Muhammed, paqja e Zotit qoftë mbi të dhe familjen e tij, kur ishte Aliu i vogël, ja vinte dorën mbi kokë dhe mësonte se si të lutej. Dhe dini Aliu, jo që ka kaluar në Islam, po ai ka qenë fëmijë 8 vjeçar, dikush thot 13 vjeçar, ai ka lind si musliman në një farë mënyre, po si besimtar, sepse kur nuk i është për ul idhujve. Prandaj edhe nuk ka kalu Imam Aliu në Islam, se s'ka pas mosh për me kalu në Islam. Prandaj kjo lutje është shumë e mirë, i thënë lutja para mësimit, para studimit, edhe për familjet tuaj, edhe për juve vetë, për ndryshe e keni në TikTok, lutja para mësimit, para studimit. Kjo lutje gjithashtu shkon edhe para leximit të Kuranit.